person i ajo cili me bë emrin që Benita. Benita që i tha bukuroshja e fjetur. Edhe nuk reagoi Hygerta, ti shakonën ja kisha kallzu qefin. A din pse I kisha nuk ka- thonë, po a din pse pse jo nuk më në reagon finale Hygerta? ti je jashtë. Hygerta nuk reagon për vetëm Jo, arsye do se të me është reagu. e kalitun me Se këto ajo sene. ka fitu në Ai fakt, ka kalu se këto ai- sene. bukuroshja e Veç ta fjetur. përfundoj. Do më thonë, bukuroshja e fjetur i thët një, sa më të mi pas Benita, 18-19 vjetë, ma shumë. Ajo s'më pëlqen ma hiç, ajo e ka tepru. Okej. Do më thonë, Hygerta ka dy fish vjetë ma shumë se ajo. Edhe në momentin kur një bukfalisht një femën, okej, për masat e saj, kit, kit, në rregull është Është ajo e tek e edukume, fundit, është e Në rregull, zgjuar. në rregull. Po, po, për Një Hygertën e person kam i fjalën, cili, pajtona, masi po që thoni, t'pik. bukuroshja e fjetur, u zgju në mëngjes, ka fshi, ka la, ka majt një Ta sha mu që mu stabilitet. për la, me bo agresive Që si kjo është Benita. poenta. Benita Do më ka thënë, qenë në agresive. aspektin njerëzor, në Asni aspektin debat se ka njerëzor. pas ta më që duhet pa u pa gju karrika sana, Kush? ajo është Benita, që i tha bukuroshja Po Benita e fjetur. s'është mo, kështu S'është që mama, ta më preki krahasoj me shumë me dikën qatë tjetër. fjalë. Qysh s'reagoi Hygerta? Dhe shumë shpesh më kanë kritiku mu për mendimet e mia që i kam, për besoj në panel ka lëndrimi që fiton, nuk do të thot veç me vallëzu edhe me knu edhe me fitu në një format. Ama lëndrimi është i mirë, në fakt e meriton se ka bu shumë për shtëpi.